disa tarifa sa duket rregullohet për shfrytëzimin e hapësirave publike. Dhe ato më saktë në nivelin 6.9, më herët ka qenë për sezona verore si tarif, nuk ka mundur shfrytëzuar gjatë vit. Ne kemi propozuar që kjo tarifë të ndahet, në sezon verore të jetë 75% e pagesës, ndërsa sezona timore të jetë 25%. Ata të cilët dëshirojnë të shfrytëzojnë gjatë vitit, të ta kenë tarifën e nesër në parë, por ata që do ta shfrytëzojnë vetëm gjatë verës, do ta kenë vetëm 75% e pagesës më hershme. Te çadrat, tu kemi dhënë propozim që të mirë vendim për ruhek i pagesës çadrat të cilat janë pa reklam. Kurse ato që kanë reklam, si për shembull Coca-Cola, apo Pepsi, apo të tilla, të paguhet në bazë të tarifës për reklamim të produkte. Të nivelin 6.15, panot reklamuese, kemi dhënë propozim që të ngritet çmimin nga 50 në 70, ndërsa ato vjetore, apo metër katror, ndërsa ato me ndryshim të rritet nga 65 në 100 për metër katror në vit. Këto e kemi bërë duke marrë parasysh se pagesa këtyre bëhet nga kompanitë të cilat reklamojnë aty, me thonë 12 herë më shumë se sa që i merr komuna si tarif. Po thonë për to billboardat, cilat komuna i merr 300 euro në vit, ndërsa një billboard në muaj paguhet 300 euro. Me këtë kemi propozuar që kjo shumë të rritet pak, të përfitoj pak të komuna nga këto reklamime. Ekspozimi i automjetit për qëllime reklamuese të tarifa vjetore ka qenë 100 euro metër katror, e cila e vjen se nëse e merr një parking privat, paguon 25 euro në muaj, që i vjen 600 euro, pra i vjen me reklamu automjetin, njëtë sikurse me rezervu një parking. Edhe për këtë propozim që të ndrohet, pasi që këtojnë reklamimet zakonisht kur kanë të një lojë shërbyse, reklamin automjetit në shesh, dhe kjo të bëjnë 50 euro metër katror mujore, apo pagesë minimale të ketë 100 euro. Ekspozimi i reklama në automjet e autobus, tarifa vjetore ka qenë 20 euro metër katror. Ne kemi pas probleme zakonisht të këto taksit, që i kanë ato reklamat një taksi, që në kemi pagu 9 euro gjatë gjithë vitit. Faktikisht i marrë deri 100 euro në mujt. Për reklamim të kompanive të ndryshme në për taksit. Edhe për shtu kemi propozuar të jetë pagesa prej 100 euro metër katror, ndërsa pagesa minimale të jetë 100 euro. Kjo do t'i mbulon të edhe shpenzimet administrative që do t'i ketë komuna që përgjithë dhe se të kryet. Ekspozimi reklamave në automjete furgonë dhe këta qenë 20, propozimi është të 50 euro, 20 euro metër katror në vit. Tu kemi thonë që kemi propozuar që të 50 euro metër katror në vit, dhe pagesë minimale të ketë 50 euro. Qa është kjo? Kemi po faktor së shqipsa reklamat të rëshme në të firma që si e që mëllë, që është në dojnë mëllë. Njëjtë është edhe ekspozimit e reklama në automjete 4+1, tarifa vjetore ka 120 euro, në të propozohet të 50 euro, dhe sa pagesa minimale të 100 euro. Vendosja e ekranave elektronike reklamuese, më herët ka qenë 70 euro metër katror, nëse dini, do me marrë me reklamu diçka në ato ekrane, do të paguani me sekund. Faktikisht tarifa që në mbledh komuna ka qenë 70 euro metër katror. Këtë në një ekran me 1 metër katror, ke pagu me sekund, dhe i ke marrë vetëm 340 euro metër. Këtu kemi propozuar të jetë 250 euro metër katror. Është tani vjetore. Edhe kemi propozuar që të shtohet, se kemi pas kërkesa të ndryshme për tabela informuese për hotele, që të shtohet si tarif, shtesë, por që ta kemë për informat,
në një përgjim të tillë, ta ketë një shaj komunikacioni që ta tregon ku është hoteli i tillë, të jetë pa pagesë, e parë desa secila shaj ekstra kësaj të jetë me pagesë, kjo është 100 euro, që na ngulon shpenzimet pas të kontrolës të tanishme të cilat vjen për prodhimin e këtyre shenjave informuese. Ka që isha, faleminderit. Faleminderit, drejtor. Parimisht, do me thënë, drejtori si të elaboroj në ekspozim në tij, do të thënë ne pajtohemi me disa nga mund paragrafe, siç është ai paragrafi i 3 dhe 6, të cilët i mësojnë komunitet të biznesit, të shumë më të arsyeshëm se sa që ka qenë të retatë dhe në një mënyrë që e lehtëson jetesën e tyre të tjerë. Por, në asnjë variant nuk pajtohemi me propozimet e dhëna, sidomos në pikën 6, në paragrafin 6.8, ku kemi të bëjmë me një shtim të 625%, në paragrafin 6.15% që është mikur, 6.16 që është 58% rritin, në paragrafin 6.17 është ullje, që është i pranueshëm, paragrafin 6.20 që kemi të bëjmë 500% rritje, paragrafin 6.21 që kemi të bëjmë 250% rritje, e njëjta është në paragrafin 6.22 dhe 6.23 që është 357%. Vjedhen prej kompanive të cilat merren me shërbimin e reklamimit të kompanive të tjera. Në treg kemi parë që bizneset paguajnë shumë amara se për reklamimin në billboard, të cilët si tarif paguajnë shumë lirë në komunë. Këto tash në bëni një farë nivelizimi, një farë balancimi mes biznesit që paguajnë kompanitë shërbimit për reklamin, edhe tarifën të cilën e merr komuna Prishtinës. Nëse një kompani pagun për një billboard, me zona është 16 m2, për një ka pagun 300 euro në vit për atë billboard, mujt i ka marrë nga bizneset tjera, i ka marrë 300 euro sa në 300 euro. Prandaj na po dojmë pak në ngrit që paraja përbashkë të jetë pak ma ngritë sa më herët. Kjo është. Kemi analizuar mirë këto farë propozim të shmimore 3 dhe konsiderojmë se ka logjik se cili prej propozimeve. Nuk mund të kërkojmë rritje buxhetit komunës, nëse në një orë aktusim buxhetin prej nivelit qendror, për llogarisim në 170.000 banorë në 400.000 sa ishte. Dhe në një tjetër refuzojmë çdo inkasim i cili është normal brenda shpirtit. Ne kemi të lyp me ngarku një kompani e cila ka afarizëm të vështirë, është kompani e vogël, to zakonisht janë kompani shumë profitable. Dhe reklama është çështje e dëshirës së kompanisë. Mund ta vendos, mund mos ta vendos. Mund të operojë edhe pa reklamë. Nuk mund të ketë biznes vogël e reklamë. Sepse dikujt po i dhimbë këtu tash ta përcaktojmë këtë farë. Ne konsiderojmë se duhet të ekzistojë një standard i taksimit i cili është ekuivalent me qytetet e rajonit. Se ty po të stimuloj ka biznesin vogël, nuk e stimulon këtë. Ti po e stimulon kaosin e këtë qytetit, ku se cili vendos reklam bashkë. Çfarë do të mallësi të dush? Duhet të vendosim një standard i cili është ekuivalent me shkurt. Me Podgoricën, dhe besoj se këtu janë pak a shumë të asaj natyre. Në këtë drejtim ne e përkrajmë dhe kërkojmë që diskutimi tjetë të tërë në paragjykime jo e përkrajmë biznesin e komunës e kërkojmë. Yrë, konsiderojmë që është një rritje e madhe dhe ka nevojshme, kom kontaktu me këto biznesin ndërkohë për të informuar natyrisht për tarifat dhe kanë bind edhe basë për që ka lullë në marrë me këtë punë, konsiderojmë që tarifa shumë nalë e ngarkojnë dhe rendojnë shumë biznesin. Në anën tjetër nuk janë të hyra ashtë të mëdha, apo që është ta hyrë që do të rresë buxhetin e komunës, ose diçka që mund mbështetet, më dhe që burimet e hyrave tjetër ta ku duhet të orientu komuna.
konsiderojnë që nuk është mirë me ngarku asnjë biznes. Në anën tjetër pajtohet që duhet me pas rregull, po s'besoj që kjo tarifa merret me rregullimin e ku vendosen billboardet dhe se jo. Edhe unë parim jam që të ratohen, që hiqen billboardet, që hiqen reklama, sepse është ngarku qyteti shumë edhe është shëmtu, por ato që janë mos t'jenë shumë shtrejta. Unë e di rastisht, mund t'jap shembull personal. Por një pjesë të mirë të vitit ma reklamon pa pagesë, po thëmë teatrin, sepse i ka thatë, jo pse nuk bën mirë, po i ka thatë. Nuk kanë ato billboardet që rrinë gjatë gjithë kohës, nuk janë që pagunë gjatë gjithë kohës, po ju mesin se nuk i heqin. Është mirë me analizu, mos t'i ngarkojnë bizneset me i dëmtu. Se nëse i merret, ai po ta kishte çdo ditë plot me reklamë, dhe t'ja merr 2 muaj prapë shumë. 2 muaj të çarkullimit që i ka, mendoj që është shumë, në krejt vitin. As ma shumë nëse e dim që ata nuk i kanë krejt vitin plot me reklama. Kështu që unë mendoj që një tarifat nalta dhe ne nuk e përkrojmë rritjen e këtyre tarifave. Përveç terasave, do të thonë, një çështje tjetër është por mirë që ma kujtove, është unë mendoj që kjo duhet të ndahet edhe me zona. Nuk është njëjtë sikur ta kesh reklamën në qendër të qytetit, sikur t'i në periferi. Kjo rregullore nuk e parashatë. Unë mendoj që duhet të ndahet me zona, tarifat, ke tarifë për secilën zonë, edhe mendoj që edhe me këtë do të plotësoj pak më shumë edhe se aty mund të gjetë në një formë të shkallëzimit. Ndejoni që, domethënë pika shkurta edhe një herë refleksoj disa elemente. E parë, jemi të folur për tarifë vjetore. Pra, jemi të folur për 1 muaj e gjysmë punë dhe 10 muaj e gjysmë për veti. Biznesi me thjeshtësoj, po pra, po kjo është koncepti që pa parashtu. Veç të mos të shpjegoj. Pra, nëse janë 12 muaj të vitit, dhe kot për kalkulim, 12 muaj të vitit, i ke 10 muaj e gjysmë që të kompenzosh tarifën që e pagun për komunë. Dhe kjo është e para, e dyta. Ne mund të bëjmë krahasime si të dërim, por krahasimet më adekuate ekonomike janë bazuar në numra statistikore. Dhe nëse i marrim numrat për Kosovën dhe i krahasojmë me numrat e Malit të Zi, i krahasojmë me numrat e Maqedonisë, dhe i krahasojmë në mënyrën se çu janë të organizuar në këto 2 qytete dhe tarifat që i kanë në këto 2 qytete, dhe i vendosim përballë tarifave që i kemi ne prapë jemi atje se ta. Prapë jemi atje se ta, ndonse ekonomikisht jemi të krahasueshëm. Dhe fundit që duhet patjetër potencoj është që si komunë, përveç të hyrave tjera që i përmeni Zoti Gashi në diskutim me Ylli këtu, ne duhet që hapësirat publike që i kemi, cilat iben në shfrytëzim, të trajtojmë jo vetëm prej prizmit pure profit, por edhe prej prizmit të ngritjes e kapaciteteve tona për me i shërbim publikut. Dhe ngarkesat që këtu po i diskutojmë, janë ngarkesat që i vinë për prej 1 muaj në 1 muaj e gjysmë, dhe ne po diskutojmë se a janë 11 muaj të mjaftueshëm për të kompenzuar investimin që e ka bërë. Pra, edhe ai kur e bën këtë investim e kalkulon biznesi, sepse unë vi fatmirësisht pi sektorit privat, vi pi sektorit financave, dhe asnjëri nuk kalkulon që të punoj 12 muaj pa pagu asnjë taks, apo të punoj 11 muaj pa pagu asnjë taks. Dhe ne këtë situatë kemi 11 muaj punë pa asnjë taks, sepse veç 1 muaj paguajmë, me idenë që nuk i shfrytëzon gjithë hapësirat, por le të shfrytëzojë 50% hapësirave. Pra i ka edhe 5 muaj tjetër. A vjen ashtu? Pra le të shfrytëzon 5 muaj, 50% hapësira, i ka edhe 5 muaj tjetër. Pra nuk jemi tu ngarku atë që ai nuk ka potencial të rritjes, apo potencial të punësimit. Por jemi tu e bërë një balancim minimal në mes të mirës publike dhe kapacitetit të biznesit për të rritë dhe gjeneru fitim. Dhe këtu besoj që pjesa parë rregullore se e keni pa dhe jo, pra që ka të bëjmë me sezonën verore, timrore e tjera, pra është në jetën fry, ku e kemi pa që kapaciteti konsumus ka ra në krahasim me vitet e kaluara, sepse gjatë jemi dëshmitar të kapacitetit konsumus në hotele, restorane dhe kafe, ka ra pra mundësia e qytetarëve për të blerë shërbime në këtë sektor ka ra, ne e kemi dalë kafshi dhe e kemi bë ullje në diskutim me palët e interesit, me grupet, dhe e kemi bë ullje. Nërsa në këtë rast, nuk jemi të folë për dikend që nuk i ka 20% hapësirave të mbulume. 50% hapësirave i ka të mbushura, 50% kohës minimalisht. Rrjedhimisht, spaku 35, ose spaku
gjysë 3-4 muaj ka që i punove shpërletin, minimalisht. Pra në këtjemi të i thonë po baraso, jemi të lëviz për një përqindje minimale. Që është tarifa lartë, që kemi pa dhe na e kemi pasën për të kemi lutë edhe kemi. A kemi bisedu me këta tjerë, apo logaritje kemi ba vetë. Do të finalizuar. Po flasim për rajonin. Absolutisht jam atër të marrëm krejtë rajonin, baraz të barazojmë edhe të qohëm. Sa janë tarifat e ta dhe të na? Mos të flasim po qa, po të flasim me regulare. Ndëgja. Ka në regulare. Me rëndzera regulare. Sa kjenë Beograd, sa kjenë Podgoric, sa kjenë Marti. Në më vajtë ore kjenë jetë në katorë. Mos më një të shka. Po, vjetore. Vjetore kjenë. Dhe gjanë, kada dhe jetë kohë. Po flasëm që një tavolline aplikatorja këni zbritën 6 euro, 5-6 euro karo. Një tenë, që po fletë një është 3 metra katror, ka 50 euro, është 450 euro. Si ja kini ullë, po ja kini rritë. Tendën, që tharë me firë, me këtonë, me mekanizëm që. O, me mekanizëm. Lutëm, ka dorë. Aja tenë nuk qitë se mojnë, po flasë për lokale avarise. Si ja kini ullë. Jesën tjetër, asë një, 3 këtyne taksave nuk janë jashtë normave të rajonë. Jo po fjetë në veç, sa përmë, po harroni që e ka përbjeni e kranë, po se përbjeni e i ka pushtu i pushtën me nëbajtje i ka përtonë, veç të sa përmë i marë. Harroni e punë. Logarit të pak të dhe si punë. Në reali është enorme qanë. Edhe pjesën e parë, reali është 3 në 2, edhe të tretin dherit e meni 6 pikë një lejtë që punë. Edhe 6 pikë në mëshën, i përkramë se i mirë, gjënë në regu, pjesa tjetër është jashtë shdojnë në orme. Na kemi thonë që dojme hekë tarifën krejtë për qabra, përveç të ato qabra që kanë reklama. Jo, është puna posarva, reklama me pagu për reklama. Regull s'pagu. Po këtu, peshot që të ora ka një milioni që të reklama. Ja, fanë të qabër e restoranës për të reklama. Ska, e shumë që talim teknik kanë të regulluar që është të dërgume se këtë nuk është të shkrume që tarifa hjeket për ato restoranët të cilat e kanë reklamën e vetë. Dhe se ki një reklamë produkteve, Pepsi, Coca-Cola, apo diçka tillë, atër do të nuk paguën. Se është hapësirë publike që paguën për reklamën. Çoda që kanë të vetat nuk paguën, zerët me propozim, por të ka Propozojmë që vendimi të shkëm me pikat 1, 2, 3 të shënim. Edhe pika 12 cila është për tali. Të tjera të shikojmë dhe njëherë edhe diskutojmë. Po ta keni parasysh që për disa të i tyne bizneset paguin të për pak në krasë me të shka marë si të. Diskutojmë se ka nevojë politike, po diskutojmë bashkë me qëto të rria e të shkojnë të ashtu është propozim. Kush është për propozimin që e ta kryetarë tash? Ti ka një ishë dhe? Po, në të të rrëqë edhe 12. Në të sreda 12. Ne, shumica janë. A ka dikush kundër? Nuk ka kundër. Abstenon dikush? Nuk ka abstenon. Kërë të apëjtë e rështora si e fresh.